Porti i Vlorës gjatë muaj dhjetor është pushtuar nga fluksi i madh i emigrantëve, të cilët po kthehen atje për t'u bashkuar me familjarët e tyre për të festuar vitin e ri. Këtë vit numri i emigrantëve të kthye për festa është më i madh se vitin e kaluar. Si vjet kanë hyrë në portin e Vlorës 2000 persona më shumë, ndërkohë që fluksi pritet të shtohet në ditën e vijim. Për të përballuar numrin e lartë të emigrantëve, policia kufitare ka shtuar numrin e sporteleve, 4 për këmbësor dhe 5 sportele për automjete. Pra gjithsej janë në dispozicion 9 sportele. Shefi sektorit të policisë kufitare Ilirian Delilaj tha se janë marrë të gjitha masat e nevojshme për të përballuar sa më mirë fluksin, si dhe ushtuar numri kontrolleve ndaj pasagjerëve apo automjeteve që tregtojnë mallra të ndryshëm. Delilaj tha se situata deri tani paraqitet e qetë dhe pa problem. Festave të fund vitit, drejtoria vendore kufirit Vlorë ka marrë masat për menaxhimin e hyrje daljeve në pikën e kalimit të kufirit Vlorë. Në përgjithësi situata paraqitet e qetë, me një tendencë rritje të hyrje dalje për muajin që jemi krahasuar me vitin e kaluar. Po të shikojmë statistikat nga data 1 dhjetor deri në datën 27 që ishim dje, kemi 2125 shtetas më shumë krahasuar me vitin e kaluar. Sa sportele janë ngritur? Aktualisht punojnë 9 sportele, 4 janë për qytetar dhe 5 janë për automjetet. Pra shikohet akoma një tendencë rritje deri në fund vitit. Edhe pasagjerët shprehen të kënaqur që këtë vit nuk u janë dashur të presin në radhë për të hyrë në Shqipërinë nëpërmjet portit të Vlorës.